Gjithë spektri i stomatologjisë në klinikën më bashkëkohore dentare Medicus. Komunikojmë lirshëm, buzëqeshim të sigurt, kur shëndeti nis nga një gojë perfekte. Teknologjia më e fundit në Medicus ofron ortodonti, vendosjen e urave fikse, këdhefa metal porcelan, zirkon proto. Dhëmbi ruan ngjyrën dhe estetikën me anë të fasetave me kompozit dhe qeramikë. Një aparat i gojës ku protezat parciale ndihmojnë imazhin origjinal të dhëmbëve që e duam të gjithë. Tek ne aplikohen implantologjia dhe kirurgjia orofaciale. Ndryshe mund të na quani edhe klinika familjare, ku përveç të rriturve gjejnë trajtim edhe fëmijët. Vizitat dhe konsultat në Medicus gjithmonë falas, por jo vetëm kaq. Me rastin e muajit dhjetor të festave të fundvitit, një ofertë fantastike për çdo pacient. Ulje 10 deri në 15% të të gjitha trajtimeve që ofron klinika. Klinika Dentare Medicus, aty ku vetvetja nis dhe prezantohet përmes një goje të bukur. Adresa Sheshi Demokracia, rruga Qemal Draqini, pranë kullës së Inglizit. Telefon fiks 0222 514 15 ose celular 067 58 78 677.